I nderuar Zoti Ministri i Brendshëm, i nderuar Zoti Ambasador Soreka, të nderuar ambasador, të nderuar të ftuar. Kam kënaqësinë të jem këtu me rastin e 2 vjetorit të nënshkrimit të marrëveshjes së bashkëpunimit operacional ndërmjet Ministrisë së Brendshme dhe Agjencisë së Rojës Bregdetare për Kufirin Evropian FRONTEX. 2 vite më parë, Policia e Shtetit filloi një fazë të re bashkëpunimi konkret me FRONTEXin, si vendi i parë i Ballkanit Perëndimor që nënshkroi me Bashkimin Evropian marrëveshjen e statusit për operacionet e FRONTEXit në vendin tonë. Që prej fillimit të zbatimit të kësaj marrëveshje dhe deri më sot, bashkëpunimi 2 palësh i Policisë së Shtetit me FRONTEXin ka shënuar arritje dhe padyshim këtë bashkëpunim mund ta konsiderojmë si histori suksesi. Impakti i këtij bashkëpunimi në kontrollin e kufirit me Greqinë është i dukshëm. Rreth 90% e imigrantëve të parregullt që kanë synuar hyrje në vendin tonë janë kapur në korridorin e kufirit në zonën operacionale, ndërkohë që para fillimit të këtij operacioni, jo më shumë se 30% e tyre kapeshin gjatë korridoreve të hyrjes në kufirin e gjelbër. Bashkëpunimi në kryerjen e operacioneve me FRONTEXin ka rritur ndjeshëm edhe eficiencën në shkëmbimin e informacionit, që ka rezultuar me goditje të suksesshme të shumta të grupeve kriminale të përfshira në kontrabandimin e imigrantëve dhe në trafiket e palikshme. Operacioni ka kontribuar gjerësisht edhe në rritjen e numrit të evidentimit të disa veprave të tjera penale, njëkohësisht edhe në identifikimin e vënien para përgjegjësisë ligjore të autorëve të tyre. Përveç sa më lartë, operacioni ka ndikuar në forcimin e bashkëpunimit ndërmjet Policisë së Shtetit dhe FRONTEXit, por edhe me vendet e tjera anëtare. Ndërkohë, operacionet e përbashkëta kanë shërbyer si një mbështetje e rëndësishme në identifikimin e rrezikeve dhe kërcënimeve për sigurinë kufitare, si dhe një mundësi e artë për rritjen e kapaciteteve profesionale të shërbimeve të policisë kufitare, nëpërmjet shkëmbimit të praktikave më të mira dhe shfrytëzimit të eksperiencave të oficerëve të FRONTEXit. Që prej fillimit të operacionit e deri më sot, FRONTEXi përfshiu në operacion 1308 punonjës policie dhe ka bashkëfinancuar angazhimin në operacion të 578 rojeve kufitare shqiptare për çdo periudhë gjatë gjithë kohës së periudhës operacionale. Përveç burimeve njerëzore, FRONTEX dhe vendet anëtare kanë përfshirë në operacion edhe mjete patrullimi, pajisje dhe sisteme të avancuara për mbikëqyrjen e kufirit. Numri i emigrantëve të parregullt të kapur në kuadër të operacionit është rritur rreth 6 herë më shumë, krahasuar me periudhën e mëparshme. E thënë ndryshe, ndërsa numri i imigrantëve të parregullt të kapur në vendin tonë gjatë periudhës 2 vjeçare të operacionit është rritur 93%, numri i atyre të kapur në zonën e operacionit është rritur 6 herë. Policia e Shtetit vlerëson se kjo marrëveshje bashkëpunimi ka dhënë rezultate të kënaqshme në rritjen e sigurisë së kufive, në parandalimin e kapjen e imigrantëve të palikshëm, si dhe në parandalimin dhe goditjen e trafikeve të palikshme. Kjo na forcon bindjen se marrëveshja do të zbatohet me sukses në të ardhmen, gjë e cila padyshim do të ndikojë në mënyrë të ndjeshme për rritjen e sigurisë së kufive tonë. Duke përfunduar, dëshiroj të shpreh edhe në emër të Policisë së Shtetit vlerësimin maksimal për angazhimin dhe kryerjen e operacioneve të suksesshme të FRONTEXit dhe të strukturave tona. Këto operacione të përbashkëta janë një mbështetje, por do të shërbejnë edhe si një eksperiencë e vyer për rritjen e sigurisë së kufive, si dhe për reduktimin e goditjen e krimeve ndërkombëtare. Faleminderit.
Dear Minister, dear Director General Veliu, dear colleague ambassadors, dear friends, happy to see faces from the past here, from my friend in FRONTEX. I had the honor to be part of the launching ceremony FRONTEX organized in May 2019 in Tirana, when Commissioner Avramopoulos was present. And we have been following very closely the activity of the joint operation since then. Recently, the EU Commissioner for Home Affairs, Ylva Johansson, was herself impressed when she came to an official visit to Albania last February. In Kakavia, she praised the result and the added value of this joint operation and made clear its benefits both to Albania and to the member states. This was the first ever joint operation to be launched by FRONTEX in a non-EU country. And it has since then served as a model in the region. Similar deployments have happened or about to happen in neighboring countries. The next deployment will take place in Serbia in June. Albania also continued to be a model by extending the scope of the joint operation and adding a maritime leg to it in March this year with Albania Sea 2021. This maritime extension already brought concrete and important result when on 10 of May, a few days ago, a speedboat near Vlora shores on its way to the Italian coast was intercepted with 400 kilos of cannabis on board. As you know, I am here in my final week of Europe Weeks 2021 series of events, who started 2 weeks ago in the north and will finish this Sunday in Konispol. I've been crossing Albania from north to south, and now we are in Gjirokastër, and we are happy to be here. FRONTEX deployment is the evidence that shows that EU and Albania have a common future and need to join forces to face common challenges. Organized crime and trafficking on one side, the handling of mixed migration on the other. The success of FRONTEX deployment is also linked to the success of what we call Team Europe, meaning teamwork between EU institutions, EU agency and EU member states. This is thanks to the contingent of border guards sent by the EU member states to Albania under the FRONTEX umbrella that success could be achieved. Let me thank, therefore, my colleagues who are present here, member states ambassador, for their important contribution to the FRONTEX joint operation since 2019, and I want to thank all the border guards of the member states who are here for the service day after day. Thank you very much on behalf of the European Union. All this success would have not happened without the day-to-day cooperation between FRONTEX border guards and their colleagues from the Albania Border and Migration Police. Let me therefore thank you, General Director Veliu, and the Director of Merkayan Behar Tafa from the Border and Migration Police for their commitment to the success of this joint operation. And I want to thank also all the policemen from the Police State for their service every day. Thank you. Of course, challenge remain plenty, and your dedication on both sides to the FRONTEX joint operation in Albania will remain crucial in the coming months and years. Efficient control at the border to detect all forms of illicit activities and trafficking is essential. And we all know that this challenge is huge. The green border with Greece is a difficult, is mountainous terrain. The sea borders represent also a very large area to cover. On the other hand, the detection and handling of irregular migrants is also an increasing challenge. The number of apprehensions has been recorded
has increased in 2020 compared to 2019, despite the pandemic and the temporary closure of the border. The profile of this migrant has not changed, a majority of them declaring to come from Syria. What has changed, however, is that we see more and more families. This means more attention is necessary to their needs and protection. I'm pleased very much, and the Minister knows I already thank him for the adoption of the new law on asylum last February. This brings legislation closer to the EU acquis. This brings Albania close to the European Union. It is now important, of course, to implement this law. The migration flow going through Albania is essential of a transit nature, but it's essential the person willing to apply for asylum in Albania have access to the asylum procedure. We will keep paying close attention to this issue and working closely with our friends in UNHCR and IOM, and I want to salute their presence today. The migratory flow is a joint challenge for the EU and for the closest neighbor, Albania included. We can tackle it efficiently only if we work closely together. And this is a great example of this objective. We will continue to proactively engage with the Albanian authorities, with the Ministry of Interior, with the state police. We will continue to provide guidance on policy issues, and as you know, we will continue to support operationally and financially the Albanian Border and Migration Police. Shumë faleminderit. Zoltan Naç për të mbajtur fjalën e rastit. Dear Minister Ciuci, dear Ambassador Excellency Luigi Soreca, and dear General Director Verio, dear friends, dear colleagues, FRONTEX is proud of this relationship and this partnership with Albania. This is, as you recalled rightfully, Ambassador, the first ever operation, the joint operation that we have implemented with executive powers outside of the European Union, and the second anniversary of which we are celebrating today. This has already yielded positive results in terms of curbing irregular migration, combating different forms of cross-border crime, such as smuggling of drugs, counterfeiting of documents, stolen cars, smuggling of weapons, and terrorism. Allow me just to highlight two of these results. And again, I'm thankful for Ambassador Soreca for being so knowledgeable and following these results, which are indeed important also for us to recognize. Operation Twilight. This was a joint effort resulting in the arrest of 15 smugglers and also the apprehension of irregular migrants and the seizure of 13 vehicles as a result of a series of interventions jointly undertaken during the operation. On another occasion, last October, in Korçë, 4 smugglers were arrested attempting to transport 78 migrants in a lorry across the green border. So apart from border surveillance, our officers jointly perform screening and debriefing activities of the migrants to gather important information, both operational and intelligence, using also the cultural mediators and the interpreters that FRONTEX is providing to this operation. At all times, FRONTEX officers have been impressed with the professionalism, the commitment, and the hospitality of the Albanian colleagues. Working shoulder to shoulder, they have together improved the border security in Albania. I commend herewith all of them and thank for them for contributing to making Europe safer. And let us also recognize the hard work of the officers of the EU member states
that support this successful joint undertaking. And I thank you for their professionalism as well. FRONTEX is committed to continue supporting Albania in its aspirations to join the European Border and Coast Guard community. On 17th of March this year, we have renewed the working arrangement with the Ministry of Interior to fully exploit our mandate here in this country. As Ambassador Soreka mentioned, we have started this year the second operation, joint operation in Albania, focusing on the maritime domain. And the deployment of our second FRONTEX liaison officer to the Western Balkans, this time based in Tirana and seated in the EU delegation in Albania, is another milestone towards this cooperation. Today's Medal of Honor that FRONTEX is privileged to receive from you, Minister Ciuci, reflects a long-standing partnership for which we are immensely grateful. We look forward to continuing this relationship and this cooperation in a positive manner. And on behalf of our Executive Director, Fabrice Leggeri, I would like to thank you for this and wishing us a successful future as well. Thank you. Dashur Luigi, nderuar ambasador, dashur miq, u bën 2 vjet që ne në Shqipëri për herë të parë kemi filluar një bashkëpunim të një natyre tjetër midis vendeve të Bashkimit Evropian dhe vendeve që nuk janë pjesë e Bashkimit Evropian. Dhe sigurisht para 2 vjetësh mendonim që ky bashkëpunim do ishte i suksesshëm dhe do sillte pa diskutim përparim në luftën kundër trafiqeve apo emigracionit palishëm. Dhe sot drejtori na bëri një paraqitje të përmbledhur të gjithë rezultateve që ka pasur ky mision shumë i rëndësishëm. Por pavarësisht nga niveli i rezultateve, unë mendoj që gjëja më e pa diskutueshme, sepse gjithmonë rezultatet mund të kenë, siç rëndom sot në botë, kanë filluar dhe faktet alternative mund të kenë këndvështrime të ndryshme, mund të shikohen me optimizëm, me pozitivitet, sikundër mund të shikohen nga disa edhe me një sens kritik. Pavarësisht nga kjo, një gjë që është e pakundërshtueshme në këtë model të jashtëzakonshëm bashkëpunimi është vullneti i qeverisë shqiptare për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian. Aspirata e Shqipërisë është të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Dhe janë pikërisht operacione të tilla apo marrëveshje bashkëpunimi të kësaj natyre që e jetësojnë këtë aspirat të shqiptarëve për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian. Dhe unë sot jam krenar si Ministri i Brendshëm i Republikës Shqipërisë që kemi fituar besimin e të gjithë niveleve të sigurisë, të policisë të Bashkimit Evropian për të qenë bashkëpunëtor të denjë, të barabartë në një mision të përbashkët, për ruajtjen e sigurisë të kufive të Europës dhe ruajtjen e sigurisë të jetës së europianëve. Dhe kjo ishte edhe arsyeja që ne e shtym edhe më shumë këtë bashkëpunim, dhe siç tha ambasadori që Shqipëria është një model në këtë kuptim dhe po bëhet një model që po ndiqet tashmë edhe nga vende të tjera jo anëtare të Bashkimit Evropian, dhe
mund t'ju them që kjo nuk është vetëm rasti i vetëm. Pra, marrëveshja me Frontexin nuk është një rast i shkëputur, një vullnet i shkëputur nga disa zyrtar me vullnet mirë, por është një qëndrim i palëkundur i qeverisë shqiptare për të qenë pjesë shumë shpejt e familjes europiane. Dhe këtu mund të përmend bashkëpunimin në nivelin më të lartë që ka Shqipëria sot, si asnjë vend tjetër jo europian në Europol. Shqipëria është pothuajse e ulur në Europol si një vend antar, gati me drejtat e një vendi antar të Bashkimit Evropian. Unë shumë shpejt do zgjeroj zyrën në zyrat qendrore të Europolit. Shqipëria është ftuar nga Europoli që jo vetëm të jetë pjesë e hetimeve të përbashkëta europiane kundër krimit organizuar, kundër trafiqeve, sepse ka tashmë disa vite që është pjesë e hetimeve të përbashkëta, e grupeve të përbashkëta të hetimit europian, por është ftuar tashmë që të udhëheqi një nga këto grupe të përbashkëta europiane në luftën kundër trafikut. E pra këto janë shembuj real që tregojnë vullnetin e palëkundur të qeverisë shqiptare për të qenë sa më shpejt pjesë e familjes europiane. Sigurisht sot kemi ardhur për të falendëruar miqt, një falendërim të gjithë ekipit që kanë sakrifikuar, kanë lënë shtëpitë e tyre dhe kanë ardhur për të kontribuar këtu në Shqipëri bashkërisht me ekipet shqiptare, këto që janë këtu dhe të tjerë që kanë shërbyer dhe që s'janë sot dhe që po shërbejnë janë shërbim sot. Dhe sot kemi ardhur të falenderojmë siç falenderojmë ne shqiptarët, sepse ne gjithmonë kemi traditë në Shqipëri që partnerët, miqt, gjithmonë i nderojmë. Dhe pavarësisht se ky nuk mbaron sot ky mision, kemi gjetur këtë moment që t'i nderojmë sot, sepse shumë shpejt nuk do jemi më partner, por do jemi një familje. Kështu që kam nderin që të ftoj zlotanin të vi të marri në emër të gjithë ekipit të Frontexit që ka shërbyer për 2 vite në Shqipëri, medaljen që ne quajmë mendalje nderi. Dhe lejoni ta lexoj. Ministri Brendshëm i jep trupës së shërbimit të Frontex, pjesëmarrës në operacion në Republikën e Shqipërisë, medaljen e nderit. Për kontribut të shquar dhe mbështetjen e spikatur në forcimin e sigurisë kufitare, parandalimin dhe goditjen e veprimtarisë së kundërligjshme nëpërmjet kufirit, në interes të sigurisë publike në kufit toksor dhe detar të Republikës së Shqipërisë. Edhe medaljen, kjo i takon të gjithë ekipit, kjo është dhe për ju. Shumë faleminderit. Thank you so much. It's an honor. Faleminderit. Tani ftoj që të vazhdojmë edhe me medaljet e tjera drejtorin e policisë. Faleminderit zoti ministër. Ftojmë drejtorin e përgjithshëm të Policisë së Shtetit të japë certifikatat e vlerësimit. Në kuadër të kësaj ceremonie, drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit i ka akorduar zotit Matias Roske, koordinator operacional i Frontex, certifikatën për shërbime të dalluara, me motivacionin për kontribut të çmuar dhe mbështetjen e Policisë së Shtetit në implementimin e operacionit të përbashkët të Agjencisë së Rojës Bregdetare dhe Kufirit Europian në Shqipëri. Ftojmë zotin Roske për të tërhequr certifikatën.
Me të njëjtin motivacion, certifikat për shërbime të dalluara, isha koordinatori i operacionit toksor të FRONTEX. Ftojmë zotin Bornovic për tërheqjen e certifikatës.